Kontrollin e ministrive kryesore. Po për të muajm ajo. Se po jam disa deri datë 26 ora. Për të muajm më disa ore ka. Deri me 26 ora. Po tallje më burr. Dolli ca firma ti fusin burg ta tani. E kupton ti. Ore o ministra teknike do firmon ti kontrollin se. E lini gjurmë. Lini gjurmë. Për të hequr ka për një muaj fusin burg. Gjyra nga zonja. Një lider opozitës, një lider opozitës që ka marr depolitizimin ose neutralitetin e agjencive kryesore që bënin trafikun e votave në Shqipëri. Po tani se që është me Ramës kjo. A Luiz dhe etj. Si që ka ky, që ka ky i çmendur. Para 10 minuta spot ti the që ky është me Ramës. Tani doli me Ramës. Kalojm pak te spotet publicitare kthehem pjesën e dytë.